Sulejmani është i bindur se këtë vit do të korë fitore gjas gjetheve që do të mbahen në shtator, duke zënë një vend në parlamentin kroat, pasi fushata zgjedhore ka filluar shumë më herët dhe ka patur mundësi të vizitoj gjithë bregdetin kroat, ku është takuar dhe i ka njoftuar shqiptarët dhe gjithë pagicat tjera për plan programin e ti. Shumë prej jush e dini se sa herë që kam pasur mundësinë, gjithmonë i kam ndihmuar bashkëdhetarët tanë. I kam ndihmuar pa paragjykime dhe pa ndonjë interes personal. Të njëjtën do ta bëj edhe në të ardhmen, pavarësisht nëse do ta kem besimin tuaj në zgjedhjet e ardhshme apo jo. Numri im i celularit është gjithmonë në dispozicionin tuaj dhe unë gjithmonë do të përgjigjem në telefon. Ndryshe nga disët e tjerë që kur arritën detyrën e lartë haruan njeriun e thjeshtë. Nga shtabi zgjedhor në Tetov bëjnë të ditur se vitin e kaluar një pjesë e shqiptarëve të Maqedonisë nuk janë deklaruar si shqiptar, prandaj dhe u është mohuar e drejta e votimit për pakicat në Kroaci. Afati i paraqitjes bëhet deri më 31 gusht në drejtorinë e administratës publike në qytetet ku votuesit votojnë në Kroaci. Duke u deklaruar si shqiptar, u jepet e drejta e votimit për listën e pakicave, gjegjësisht duke rrethuar numrin 8, të cilën e mban Idris Sulejmani. Në Kroaci do të votohet me datë 10 shtator, ndërsa në Maqedoni do të votohet me data 10 dhe 11 shtator.